Jemi të lumtur sa herë në duar tona vjen gracia me një revistë e cila ofron gjithçka. Ju që keni mundur në numrat e mëparshëm ta shihoni nga afër dhe ta shfletoni, tashmë me bindur që jeni bërë të varur nga publikimi i kësaj reviste. Ja, Klevis është një prej tyre. Këtë muaj do ta shihoni më shumë. Sigurisht. Nuk as të ndonë. Gracia ka bërë një blerje të madhe të dy ikonave të televizionit shqiptar. Janë dy të paaf, po që fati i ka bërë të jenë në një ekran televiziv dhe janë përfshirë këtë herë në Gracia Kult. Kush i gatuan të gjëra dhe kush i bën? Kush tjetër? Është të Elda Laze, që neve na merë dhe na bën kështu vipa edhe pësë meritan. Mirë se vjenë edhe kënaqësi që jenë në studio. Mirë për testu, mi vjeni më shumë vipa nga të kamionë, nga shumë të tjerë, kështu që mos e shqetësoni për këtë. Ka dy lajme të rëndësishme që më pëlqen kjo gracia e këtij numri. Një, jam unë. Dhe dy, është Ledri. Jo. Kjo mund të jetë lajm për ty, e dashur. Po, për ty duhet të jetë diçka tjetër. Për mua kam gjetur një punë shumë të mirë në Dubai. E vërtet, kam marrë ofertën e parë nëpërmjet Gracia, sepse është një prej artikujve që udhëzon. Nëse doni të fitoni shumë para në muaj. Për shkak të Klevisit është bërë një ofertë prej 50.000 eurosh në muaj duke punuar në Dubai. Tani ti bëhe pak të besueshme, kupton? Jo të hapësh kranën dhe të mendosh. Po sepse 5.000 euro për shkak të thua ti nuk do të josh të kurse si, do të isha më i kënaqur me punën që bën. Jo, jo. U aq marrë edhe këtu, kështu që nuk dua të largohem. Me dashur Elda, ne jemi shumë të lumtur kur na vjen fillimi i muajit, sepse del gracia edhe ke çfarë të lexosh. Këtë numër, çfarë ke zgjedhur, çfarë ke gatuar, çfarë erëzash të veçanta ndryshe nga erët e tjera ke hedhur? Me këto erëzat më kuptua, këtë master shefi që do filloj të Top Chef. Edhe kishim ftuar në një emision paralel, se unë ju ndjek juve më shumë, si jemi të sinqert. Po, ti kthemi gracias, ka shumë materiale, si gjithmonë, edhe kemi një strukturë ku mbështetemi, por që sigurisht pasurohet me personazhe të rinj dhe me fenomene të reja. Aty ku do të ndalesh, a unë, aty ku ndalë dhe Klevisi është një shkrim shumë interesant për të gjithë shqiptarët e rinj, shqiptarët e rinj, dhe më thënë njerëzit e rinj, dinamik, ambicios, që duan të bëjnë karjerë jashtë vëndit. Tashmë nuk është më as Italia, as Gjermania, as Greqia, ato që ofrojnë mundësi punësimi të mira dhe mundësi të reja për të bërë karjerë, por është një vënd që quhet Dubai. Dhe ky shkrimi është vërtet shumë interesant, është shumë, ka shumë informacion. Është uzuar pra në një farë mënyre. Po, i keni të gjitha aty. Pastaj sigurisht nuk kemi lënë jashtë vëmendjes si latat, se si do të jenë tendencat e vjeshtëdimrit 2014-2015. Me ato e kemi filluar aktualitetin. Pastaj pa diskutim brenda aktualitetit, gjenden informacione pafund, unë nuk di, nuk do thoja një është më pak interesante se tjetra. Ku të ndalesh më përpara? Lind pyetjet tek sa shfleton. Ne japim mundësinë dur çdo faqe, çdo detaj. Por edhe personazhet cilët ju përzirni apo do të tërheqi patjetër vëmendjen Ledri. Më në fund Ledri u kthye. Elda ka zgjedhur që ta quaj Ledri u kthye. Më në fund, sepse ka patur ka patur goxha pritshmëri. Ledri pati një, dhe më thonë, shkëput nga muzika në mënyrë shumë të shpejt, të me një hershme, pas një pas debatesh, diskutimesh, pas një ndarje të bujshme nga ishe dashura, e dashura saj kohë Dafina Zeqiri, pas i pati një konflikt me ishtë të fejuarën e Dafinës, më fani, ishtë fejuarën e Dafinës, a i gjitha këto i thot, me shumë diplomaci, pa në duke, pa thënë emra konkret, por që a i përgjigje në jep, kështu që është një intervist Stanela Kosolari, që ka bërë intervistën, ka ditur dhe më thënë të zbuloj gjëra interesante. Të nga të mojë si të gjduhet tek Ledri, apo jo se ka patur histori. Kurse ne dhe stafi usullëm pjesa më madhe për të lexuar. Usullëm jo, ishim të gjithë në... Kërë bëshë vi fotografik, ishim të gjithë aty, dhe më thënë... Prezent. Që së gjotë të dalë perfekte në fundë fundit, kërë e njështë të vidë të duar të publikut. Si nuk e morët edhe stela. Në bashkonte me grupin. Por... Her tjetër, do këtë rastet tjera. Do kemi, do shë dhe më të mira. Gjithës e si, Ledri këtu shpreh lidhjen e ti me Angela Martinin? Shpreh si pas mënyrës të ti. Që do të thotë është lidhja së shpreh? Aja, edhe me Dafinën aji nuk e ka pranuar kur. Do më thonë, unë ju kujtoj juve që me gjithë e media shkruante që ata të dujanë qifta i kur nuk ka thonë, po jemi të dashë. Ma di edhe kure pyeta unë për Dafinën,
kur ishim në moment, në momentin e shërbim fotografik që u shkëputëm 5 minuta, kur e pyeta për Dafinën, mu përgjigj, ne kemi qenë miq të mirë, kemi qenë shumë miq. Por nuk janë më miq. Domethënë tani nuk janë më, sepse kemi qenë, gazetarët e kuptojnë që s'janë më. Po, miq. Miq. Gjithsesi. Një miqësi të re, të fortë, sikur është ana. Unë jam këtu me material që e përmendi edhe pak. Aty tani aty. Këtu m'ka ngelur mendja. Aty. Shiko ç'bëhet në Dubai, Klevis. Shiko si jeton. Kjo gota shqiptare. Shqiptare, shqiptare, jeton atje. Bravo. Kjo është personazh. Ajo ka qenë drejtoresh banke këtu në Shqipëri, është një mikesha ime. Ka ja 2 vjet që më lutet që një vit që unë të shkoj atje, më marri dhe mua. Nuk më mori ajo, e mora unë tek revista. Dhe vjen eksperienca personale e saj dhe shumë personazheve të tjerë, edhe fluturës që e kemi këtu, Flutura Hasa. Ka braktisur profesionin e saj të mjekes anesteziste për të punuar si 3M Country Manager në Dubai. Bravo i qoftë. Është guxim i madh sepse edhe profesioni i saj është shumë mirë. Megjithatë duket një parajsë. Duhet ta lexoni te Gracia për të gjetur edhe pse jo për të provuar edhe ju. Këshillat e modës vinë sërish në jurinë e modës, këtë herë nga Anisa Almuça, Klodi Megri dhe Niko Komani, të cilët kanë komentuar. Megjithatë, ajo që unë doja të përmendja është që sigurisht juve nuk keni lënë absolutisht jashtë çmimet Oscar, të trajtuara këtë herë sipas formës tuaj. Ne nuk arritëm dot të preknim çmimet Oscar, i kemi trajtuar një numër më përpara. Nuk arritëm të preknim sepse ne kishim përfunduar revistën në momentin që por ne edhe në numrin e shkuar ne kemi qenë ashtu siç edhe unë duke folur për pretendentët. Kemi qenë fanse të Leonardo DiCaprio. DiCaprio nuk fitoi. Nuk fitoi. E prisnim e kemi diskutuar me Elda deri sot në këtë studio. Po, por sigurisht që do jemi të vëmendshëm. Gjatë këti numri, do bëjmë diçka edhe për Oscarin, por trajtuar në një këndvështrim të gracias, në një këndvështrim të ri. Unë në fakt nuk kam informacion. A i është një producent shumë i njohur në Evropë, hiti i ti Duit, hiti i ti më i ri, kapi para pak ditësh, kapi 1 milion klikime. Këtë jeton në Greqi, madje apo jo? Po, po, këtë jeton në Greqi, është nga djemë të më të falëshëm. Jo vetëm Greqi, por edhe në Euro. Të siguroj që e një, madje një nga këngët e ti, ti e pëlqen shumë dhe të tregoj pas transmetimet. Po ndoshta nuk e identifikon dot se për kë personazh bëhet fjalë. Mua më vjen keq që ca personazhe, do të thonë bëhen famshëm këtu në Shqipëri, ca personazhe që vinë me një njerëzi. Ndërkohë Kleidi, që është një producent shumë i njohur, e kërkon gjithë madje në momentin që unë i kam bërë intervistën Kleidit, Kleidi ka qenë duke ka qenë në Poloni, i ftuar në shumë diskoteka atje dhe me shumë koncerte. Do të thotë ka një agent të ngjeshur. Dhe madje unë mbaj mend intervista në momentin kur ai pati një hoft të madh, tregonte se kur vinte në Shqipëri rrinte i qetë, se nuk është se e njihnin shumë fatkeqësisht. Dërkohë kur shkon në Bollë duhet të fshihet nga fansat që e shoqërojnë pafundësisht. Jo, e njohin shqiptarët, unë jam e sigurt që e njohin shqiptarët, hitet e tij i njohin sepse i kërcen nëpër diskoteka. Por nuk lidhin dot imazhin me personin që... Për shumë papi, të thot papi, nuk të thot. Jo, po ta dëgjosh, jam e sigurt. I thot, i thot shumë. Duhet i dëgjoj sepse nuk bëj dot lidhjen e titujve. Ti e di që unë për muzikë të huaj, unë pëlqej shumë këngë, po titujt nuk ja di dhe nuk e di fare kush këndon. Jo, zakonisht ndot kështu, DJ-t më të... Për shumë neve ka ardhur Gregory Salto këtu në Shqipëri, dhe unë për shumë jam shumë... Oke, kam e shumë pak dorë nga jetë e nato, dhe nuk jam me atë ritmin kur kam qënë të sa vite më parë, por shumë i njërë. Dhe më thonë, a i ka bërë super rita dhe mua më që ditë të si nuk ka absolutisht asë në një loj publicitetit matë, asë nuk e kam parë në ndonjë emision. Nuk ka ndonjë e home, pra, pra të që ka i realisht të bërë. Neve jemi më shumë të interesuar për produkte vëndi, kam përshtypjen, dhe jemi mirë aty të kato gjëra tona, muzika, miksim të lavaje me muzikë moderne, ku ta di unë. Në tënë, këto janë ato që këtu të pak të bëjnë më shumë bujë. Dhe që komentojnë, dhe që komentojnë më shumë. Edhe shesin kur bëjt fjalë për shtypin e shkruar. Po. Për nga kurioziteti që kryojnë. Mirë, po të shfletojmë në brëndësi, do të gjejmë Klea Hutun, por këtë numër do t'i kalojmë pak shtu që të ketë edhe kuriozitetin publiku t'i lexojë. Klea ka qenë në qendër të vëmendjes për shumë shfaqje të saj, ashtu si kurse edhe për një serial të ri. Plasim për 10 lajmet e muajt, të cilat ju edhe mund t'i zbulojmë.
Po, ai është shumë interesant, si lajmë, kur moda nuk një e gjeni. Flasim për modën e viteve të fundit. Kemi një, unë do t'a qua një mod unisex më tepër se një mod për meshkuj edhe mod për femra. Madje edhe në, ta shi ka filluar madje edhe në look që femrat të uazojnë stilime meshkujsh, flokësht, apo meshkuj që veshin detaje femrash, për shumbull Robert Aliaj. Ka veshur një palë streqet, a streqet nuk ishin të aman, sepse ishin të te i dukshma. Edhe bëri goxha, nuk e di. Pati reagime. Kemi dhe Ana Del Russo, që është shumë e njohur, për është një fashion icon, e cila këtu ka zgjedhur një stil, po, mashkullor, një kostum. Por është në modë, në shojnë në gjerësisht, në mbaj mund që Angelina Jolie shfaqet së fundmi në një nga ndarjet e çmimeve Grammy, në mos gaboj Grammy, kanë qenë po për para Oscarve. U zgjodh se femra më edhe shumë dhe ishte me një kostum. Ja, për sëri. Po kjo është një shkrim tjetër. Okej, po shojnë që edhe në stil, sado Madonna është prapë mashkullore. Po, po. Kostum mashkullore. Me qënë se jemi këtu, për qëfar bëhet fjallë, fëmi apo aksesor? Bëhet fjallë për personajët VIP, ju shikoni ka një miksim personajës, edhe tua edhe shqiptar, që në për evente publike, shëqyrojnë nga fëmijët e tyre. Edhe i përdorin, ne i kemi quajtur në mënyrë figurative, aksesor. Ashtë mirë apo është keqë të ekspozohen fëmijët në këtë formë? Ata e diskutojmë, kemi marrë dhe dy mendimet, të dy gazetarve, Albina Gjergji edhe Bledi Strakosha, një është pro, një është kundër. Për parë argumentet pro dhe kundër në këtë rast, në lidhje me fenomenin. Shqiptar, kemi ne që i marrin fëmijët e tyre me vete? Kemi, aty e kemi. Se pash Malinda Bregun, po është... Ornelën, më falni, por është vetëm një. Të tjerë personaje që rëndomi marrin fëmijët e tyre në evente? Po, kemi patur edhe, ne kishim dhe një foto të Gertit edhe Nadës, që shpesherë janë të shoqëruar me djalin e tyre, ma dje dhe në për emisione televizive, unë bajmonte dhe tek Zonë e Lirë me Arjan Çani, ishte ora 12 e Nadës, dhe unë që dita që ishte një fmi vendosur në... Në mësën, ka personaje. Që i mbajnë kudo me vete, fëmijët e të tëre. E këthe në një stil të zakonë që më tjetës të tyre artistike, por dhe o vetë, nda saj personale, ku të kam betur së të Klevis? Në qofë se unë do të bia në dashurime ty, në qofë se diku, do të atë gjëja zërin nga telefoni, po fatë kesisht kam jorë për barë. Dhe sigurisht nuk ndonë një gjëja tjilë, po pëse zërit do të bjesht në dashurim, pikë pyetje, në duket që ishë ngritur kësa njëre në gratësja. Frymëzuar nga filmi Her, neve kemi marë 4 personaje me shkuj, të cilët kanë lidhje të drejt për drejt, me, dhe më dhëmë, mund t'i pyesnim për këtë gjë, sepse pjesa më e ma, dhe dy për i tyre, punoj në radio, kanë edhe emisione, radiofonit. Edi Oga dhe Blendi Stale. Gjithë që mund t'na e dhe këndvështrimi i tyre, e para punës të 4 meshku që kemi zgjedhur, shkojnë shumë bukur. Dhe dyta janë, reagimi i tyre dhe opinioni i tyre shumë interesant. Mua më ka pëlqyer, personalisht kërshkry mua më pëlqyer shumë. Duhet të lexoni brenda dy personazhe të tjerë. Nuk do zbulojmë më shumë se si është realiteti dhe çfarë efekti ka zëri. Genti Zotaj dhe Albatros Rexhaj që kthejnë përgjigje kësaj pyetje. Lajme të tjera, puthja e Dustin Milukës. Dustid. Dustidi është një piktor i cili çeli një ekspozitë alegoria në Bruksel, pati një hon kjo ekspozitë, unë nuk doja ta sillja me këtë ekspozitë sepse u komentuan në media dhe nuk kishe më çfarë ti komentojë më tepër. Por bashkë me Dustidin kemi komentuar një piktur të ti e cila është e preferuara e Dustidit, quhet Puthja, The Kiss, dhe Dustidi mendojnë që dhe intervista është e tillë që në përmjet veprave të veta çfarë të lojë artisti, jo vetëm i piktor, nëzirë zbulon shumë nga vetë vetja. Në që se do ditë ti letëzosh e kupton shumë mirë që ka një domethënie, ka një kuptim dhe një mesazh për cilat. Jo vetëm te Dustidi, unë do ta lidh edhe me në përgjithësi me shkrimtarët, të cilët shpeshherë shkrimtarët të njohur tek personazhet personifikojnë veten e tyre. Është vërtet. Domethënë edhe kjo më ngacmon. Ka më thonë origjinale, pra që burojnë edhe nga një e vërtet që artisti ka në këtë rast. Një larmishmëri
E jashtëzakonshme vjen në faqet e gracias së këtij numri. Për sa të them, mbaroj. Nuk mund të mbetej pa u fokusuar dhe pa i analizuar mbi gjitha. Është një lajm i cili u komentua gjatë gjerë, fol gjatë gjerë, në një përfundim unë nuk kam dëgjuar të flitet. Përfundimi është ky që do qeni te Gracia. Po bëjmë sikur. Okej. Okay. Mund ta gjejmë se akoma s'e kemi lexuar. Ka patur realisht një feeling midis këtyre të dyve apo kishte pasur një feeling ndoshta po, mund të ishte mirë. Edhe mund të ketë. Edhe mund të ketë, po një lidhje. Po pse mos ketë ajo goxha femër e bukur? Po feeling mund të ketë, por neve nuk mund të spekulojmë ka pasur. Goxha mashkull i bukur tani për Se Barack Obama. Kleviste, e kuptoj, jo, më presidentat ne na ngacmojnë kështu për ditë na dalin atë të lagja. Por fenomeni është interesant, sepse për herë të parë neve po bëjmë tash teme në rang qeveritar. Nuk po merremi më. Është vërtet, prandaj pati vetë të bujë të madhe, apo realisht. Nuk po merremi vetëm me personazhe nga showbizi, nuk na furnizojmë vetëm ato me tash teme, po po guxohet dhe po ngacmohet, po hyet deri te shtëpia e bardh. Gjë që imagjinoni çfarë tronditjesh të brendshme po përjeton familja në shtëpinë e bardh, apo jo? Po, me siguri ato tronditjet i ka si çdo njëri tjetër, ndoshta edhe më të mëdha, sepse kanë opinionin. Po pra, kanë përgjegjësi shumë të mëdha. Por ne po flasim për se si ka ndryshuar kora dhe ka evoluar le të themi gazetaria dhe media. Po futemi atje ku po kalojmë kufit. Domethënë po bëhen tash teme edhe në rang qeveritar. Kjo është gjoja e re edhe që sillet e gracia. Keni një përgjigje për ditë më shumë se si ka përfunduar historia në këtë artikull të dedikuar në gracia në këtë numër të sapo dal në treg? Po, ka histori nga më të ndryshmet edhe gracia sjell edhe sigurisht një rubrik shumë interesante, rrëfimin, i cili në numrin e kaluar ne e komentuam, ishte historia e një djali i cili ishte homoseksual, në mos gabon, kishte rënë dashuri me mikeshën e tij. Ndërkohë këtë herë flasim u njoha dhe u ndava online, vuajtja në realitet. Kjo është një histori shumë e bukur, sepse flet për flirte online, unë jam e sigurt që të gjithë kanë vetë vetiu ne përfshihemi në ca marrëdhënie, domethënë nuk dalim dot nga ato kornizat që na imponon sistemi, koha, teknologjia etj. Etj. Ne jetojmë në një kohë ku teknologjia është bërë, domethënë është shumë e përhapur dhe është futur në të gjitha marrëdhëniet tona, ndërpersonale dhe personale. Flitet për një marrëdhënie mes një vajze dhe një mashkulli, i cili jeton jashtë, do bien dashuri, krijojnë një lidhje online, një lidhje që kur lexon rrëfimin duket sa e fortë është kjo lidhje. Dhe mbyllet në një mënyrë kaq absurde, do të thonë asnjë sqarim nuk i japin njëri tjetrit. Dhe ti e kupton që jeta sado të jetë e fortë ky zhvillim i teknologjisë, ku ta diun, jeta, emocionet, gjërat e vërteta ndodhin në shmir, do me thëmë të ngelen balë për balë jashtë, dhe po, realisht. Sepse pastaj kryojnë ca... Kjo realisht nuk e di, më po kush ishte ky njeriu që kjo fliste të tërkohë? Dhe që pretendohet se u dashurua dhe u zhgënjuje më pas. Ajo, ajo emocionet ishin, do me thëmë, ishin emocionet si në realitet. Po çështja ishte që ishte një situatë absurde, se është një soj si nuk e di, mund të kishte qenë edhe një femër mbrapa atij kompjuterit. Mund të ishte edhe një person që ishte tallur, kishte krijuar një imazh, një profil fallso, më kupton, domethënë. Prandaj un them që është mirë që këto marrëdhëniet mes njerëzve, këto marrëdhëniet intime, miqësitë, ku ta diun, është mirë që ne vetë ti lejmë për një jetë në vërtetë. Edhe ti ndërtojmë ballë për ballë. Vjen mirë në fakt që ka edhe diskutimin lidhje me realitetet që ne i kemi për dishuri dhe teknologjia pa diskutime të tilla marrëdhënie. Do të thënë që janë kërë e fjallë në ditë dhe sotme. Një histori e bukur e cila pasohet me çfarë, Klevis? Pasohet me Jurin e Modës që në përmënda pak më parë, por do të gjejmë të komentuar Olivia Palermon, do të kemi mundësi Lilialen të na vi e komentuar, do të kemi Diane Kruger dhe Jonida Malicin, e cila ka veshur një palë këpuc, sandale, nuk e di si do të quaja, të një stili si që keti një palqizme. Gjithsesi, kolorit të cukali këtë herë vjen me jeta e shumë fishtë një femre që e ka fjallën. Tu më pëlqen të ndalim tek atë që ka kolorit të shkrua dhe performës e si i trajto
dhe del në konkluzione, apo jo? Shumë interesante. Loreto, edhe një histori banale, mënyra se si e rrëfen, e bën shumë interesante, sepse gjithçka nuk ka, unë e them, nuk ka histori banale, varet vetëm këndvështrimi dhe mënyra se si e trajton. Loreto ka marrë fenomenin e femrave, e një kategorie femra shqiptare, të cilat zgjedhin të jenë të dashura e burrave të martuar, ndërkohë që burrat e martuar që kanë e kanë të stabilizuar jetën e ku ta diun, zgjedhin një lloj pasioni let të ri, që kanë edhe mundësi ta mbajnë, që janë femrat shumë të reja në moshë se ata. Kjo është pak a shumë tema e këtij. Koncepti i cili trajtohet në formën e Coloretos. I njohur, por i shkruar nga Coloreto vjen gjithmonë shumë freskët edhe ja vlen për t'u lexuar. Bëhet edhe një lloj analize, kam përshtypjen apo jo, për të thuar se si ndodhi gjitha kjo. Patjetër. Dhe kjo është e bukur, mirë. Do të futemi tani në një gjë që unë kam shumë qef, risita elegancës, moda që vjen në faqet e gracias dhe e dhe leti komentojme dhe pak stilet, nështë të tendencat, fëngjyrat që vinë edhe në këtë element. Që tani, unë, kjo nuk do të thotë që fëngjyrat dhe gjithë shka prerjet që vinë t'i pëlqenjë të gjithë. Absolutisht, ja. Por që shojmë forma, mua më duket forma të ndryshme dhe të çuditshme. Në qofë se më parë të tila pantalona me të tila prerje i kemi parë kur i me më, unë kam qenë për shumë 2-3 vjeqë, tani i shojmë të rikthehen për sëri edhe ngjyra nga më të fortat. Ngjyrat gjithmonë kanë qënë, por ne jemi bërë të më të guximshëm edhe më të hapur ndaj tendencave më të fort, tendencave të modës. Këtu ka, unë do thea, miksim e stilesh. Ka pak college girl, ka pak vitet 60, ka edhe elemente dhe detaje fare të reja që i përkasin epokës tonë. Moda, kam lexuar në një libër që moda nuk ndryshon, në sensi që nuk sillet absolutisht asi gjëre, thjesht punohet mbi ato, pa diskutim. Prandaj edhe shikojmë element që i kemi parë diku atë që më the Klevis që i kam parë kur kam qenë 2-3 vjet që i vishte i mamës. Dhe i rishe sërisht, por sigurisht vinë me elemente të shtuara, me detajet shtuara, që pasqyrojnë edhe zhvillimin e modës të sjellë në 2014. Sjellin një frymë ndryshe, ndoshta, të marra nga shkuara, por që mund përshtatet në realitetin e sotëm mjaft bukur. Jo vetëm për ju, po edhe sa kam vënë re unë edhe për ne meshkujt, do të na hyjnë në punë bluzet apo pulovrat që dikur gjyshet tona na i thonin me shtiza. Po. Që mund të bëhen nga të gjitha llojet e modeleve, madje në qoftë se je fiksuar që sot mbasdite ose në mbrëmje do veshësh një pulover të tillë me një këmish, gjyshja ta bën brenda ditës. Brenda ditës gjyshja. Po gjyshja në mbrëmje pastaj do jetë nuk ja pastaj për lixha, duart nuk punojnë më nga aromatizma. Është e mundim pikëro të ditë pak. Ja, është në këtë faqe që shoh pulover. Pulovra me pantallona të shkurtra. Po. Stella, ti ke në një komet? Më përqesë shumë, s'kam komet. Vete, Klevisa, mund të shtojmë edhe diçka që është shumë e rëndësishme? Sa të duash ti, mund të shtojmë. Unë do ndalesha te luku që neve zgjedhim. Është një luk shumë i pastër, nuk ka kallangjosje. E vërtet. Kjo, ndoshta është një fjalë që nuk është në fjalën e gratjes. Jo, është e plot kuptuash të paktën, për atë që do të shprehësh. Do me thënë, vjen thjesht, stili duhet të... Unë jam fan se e gjërave të pastra dhe jo të ngarkuara. Ajo duket si shumë natyrale, sikur nuk ka vajtur fare tek parukieri, sikur nuk i ka bërë flokët, po sikur sapo ka dalë nga dushi dhe i ka thjesht i ka tharë. Do të thonë, jemi pak me këtë, i kaluam ato stile, look që na vjen nga lindja. Tash i kthejmë çikësit nga perëndimi i bollë me modele bullgare, po të shohim edhe. E qëfë se këtë do të ishte një status Facebook, ndërsa like, pa? Edhe share, ma dje. Gjithësësi, më pëlqen shumë ky stil. Totalisht linja të pastra, pra. Të pastra dhe ndryshe. Duket janë sugjerimi. Por sigurisht që forma është tejet e veçantë. Nuk janë forma që ne ishojmë në përditshmëri, ha? Jo, shiko, ato pantallonat është shumë e përditshme, kam veshur unë një palë të tilla. Jo, jo, them për fustanin. Me belin e lartë, po, është fokusuar tek fustani. Le të shohim foton tek Gracia. Shohim foton. Për ta komentuar. Atëherë, ja ku janë, sigurisht, tani ato është një editorial mode. Pra, a i fustan pa diskutim që mund vishet, po mund vishet në një mbrëmje. Mbrëmje, them, kam fjallën për orët e darkës, jo mbrëmje, pa tjetër një mbrëmje gala.
Ndërkohë, kjo veshja që është djathtas, është pa diskutime veshme, thjesht, në vend të atij recipetit shkurtër, do vesh një kanatiere, mëndafshi, një gjë të derdhur dhe ja ku bë stili është në rregull. Tash nuk është të ideja të marrësh copy paste ka veshur modelja se duhet të kesh shumë lek. Duhet t'jesh e lajthitur që ti të dalësh në rrugë tani, të dalim neve dhe themi kështu se keni parë te Gracia dhe por tani sigurisht që kemi parë edhe ashtu kemi parë. Po kam iden me këtë gjaketën si për Stella, ti mund ta mbërthesh të dashur edhe mund ta zbërthesh. Në kur ke vap mund ta zbërthej. Absolutisht po. Nëse nuk i doni ato, mund të visheni kështu si një pemë gjelbër. Një formë fantastike. Ja, unë, por që ja, ja femra, çfarë thot? Një mashkull si unë s'do ta kuptonte kurrë. Komentojmë pak të prerjen e çuditshme? Është tendencë tani? Nuk është e çuditshme ajo. Është vërtet shumë e bukur. Femrat mendojnë që është bukur meshkujve, duhet pak kohë për ta perceptuar një veshje të tillë. Ai është një jumpsuit, shumë i bukur, klasik, por që nga ana tjetër duke mos qenë klasik në ndërkohë sportiv, sepse është i shkurtër, vjen me crop pants, i kombinuar me ato çizmet e çara, që dhe ato ka qenë një tendencë shumë e fortë tek këtij viti, ai është një kostum që ti mund ta veshësh si paradite, si ndark dhe je gjithmoninë. Ajo çanta e vogël prap është diçka një ndërthurje mes sportives, por ndërkohë është shumë mirë edhe për ndark, sepse rrit, domethënë, edhe në ndark edhe Jakub. Ti që s'e kupton. E vi se më ofron, un po e shijoj dhe Elda që e komenton. Po, pantallonat e shkurtra janë prezent besoj edhe në dimër. E kemi parë, qoftë në dimër, qoftë edhe në këtë, le të themi daljen e dimrit edhe hyrjen e pranverës. Tani besoj pranvera mund të risjell më shumë. Ke patur në dimër, kam parë unë dhe thosha kur zotin më. Shef top ti jo. Jo, madje edhe artiste, për shembull mund të them njërën prej tyre, mikesha ime Adelina Tahiri është me pantallona të shkurtër në pikun e dimrit dhe unë them pageta. A nuk e provova tani se unë nuk në duke, Stella, në duke. Jemi vetëm martuar më gjan. S'na thua shumë se na fut. Pastaj kalojmë në një tjetër linjë që një mashkull do thoshte direkt asa bura. Wow. E çuditshme meshkujt. Ja, më njëherë meshkujt janë shumë shumë ndaj ngjyrave, të bezha, gria, e zeza, kaq. Aq më tepër unë. Unë mund të kanë edhe ndër një blu tek tuk, po. Deri kaq. Jemi këtu në një tjetër linjë, në një tjetër stil, besoj ndryshe nga më parë. Me ngjyrat e tokës, pra një tendencë shumë e bukur në fakt. I gjeni në brendësi të Gracias, çfarë nuk shihni, Stella do të marrosej pas këtyre, janë sigur. U marrosa pak më parë, Klevis. Pas këti kostumi sigurisht gruaja ime do ta kërkonte, nuk pa e tregoj më mirë që mos ta kërkoj. Mund t'ja vlezit e atë zhdurat. Dhe vim tek dueli i modës. Çfarë është ky duel? Këtë radhe kemi zgjedhur aqua marine versus koral. Janë dy ngjyra tendenca, janë dy ngjyra shumë bukura për në pranverë. Dhe neve konkurojmë, zgjidhni këtë apo këto, kush ju pëlqen më shumë dhe ky është dueli që përplasen. Shumë interesant. Kë zgjedh ti Klevis? Në shjetet tua? Unë zgjedh të dyja, do të pëlqeni të dyja. Nuk kam vështirë të ndashëm. Vështirë të ndaj. Kjo më duket pak më rrezikshme për tu kombinuar. Aquamarine. Më duket pak më rrezikshme, por që më pëlqen. Jo, në pranverë është okay ajo, domethënë si ngjyrë ajo është shumë mirë. I keni të dy opsionet, ju zgjidhni kush që përshtatet. Ndjesitë e pranverës do t'i gjeni në brendësi të Gracias. Sigurisht gjinkset që mua më pëlqen riktimi i stilit mashkullor është prap një boyfriend. Këtë më pëlqen, këtë e kuptoj unë, sa nuk jam edhe aq mbrapa sa që mund të pretendoni ju. Edhe vim këtu tek një tjetër po. Në këtë rubrik gjejmë nuancat e rozës. Në këtë rubrik ne vegjejmë kemi identifikuar stilet më të bukura që kemi parë në juve dini që në fund të shkurtit në Paris, Milano, Londër dhe New York organizohen sfilatat e modës që parashikojnë tendencat e vjeshtëdimrit të vitit që do të vijë. Dhe aty kemi identifikuar njerëz të zakonshëm, por edhe fashion icon apo blogerët njohura që sjellin një stil saktuar. Duke qenë se jemi pranverë, roza është një ngjyrë që pa diskutim është do të jetë gjithmonë. Do të gjitha nuancat e saj. Kemi zgjedhur me nuancat e saj. Shumë interesante.
keni sigurisht edhe këshillimet që vijnë nga Anisa Almuça, është gjithmonë besoj Anisa pjesë e Gracias. Grimi, make-upi dhe gjithmonë është prezent, ashtu sikurse flokët e të tjera. Të tjera. Ky është një shkrim shumë interesant. Mhm, që e shpjegojmë. Mm. Jemi tek zumba e famshme kove të fundit. Jo, zumba është sa pak zumba aty? Mhm. Metodat revolucionare të fitness. Më thënë, zumba është si një metod dhe njërësi që u përhap shumë në Shqipëri, pra është një element. Po kjo, por, bicikleta në ujë, stërvitje që është. Po, dhe janë në Shqipëri. Një mrekulli duket. Po, Migena Lalaj është redaktorja e beauty-t që i bën hullumtime për risi, si në produkte make-upi, si në... Edhe kemi metodat revolucionare të fitnessit. Që janë, unë mund t'i përmend, hidrobajku, që është kjo gjëja këtu. Kemi në Shqipëri akroyoga, volley body, animal flow, e të tjera, e të tjera. Bravo, mund t'i bësh. Të gjitha i kemi. E, vim të dy personazhe. A matë që hape dhe do të mbyllësh, të patë jesa. Nuk i njohim, më shpjego pak kush janë këta të dy. Këta të dy janë dy prezentues të njohur, të cilët filluan këshu si modestisht një emision gjesi, që unë rastësisht, sinqerisht, unë shikoj shumë televizor, sepse më duhet për punën, për të zgjedhur ato në një personazh të ri, që është jashtë vëmendjes, po që ja vlen. Dhe unë zbulova këto dy personazhe. Shumë faleminderit të dashur për postë morën që shumë faleminderit. Se nuk më duket dhe skuqja mua në ngjyrën e lëkurës që kam, por që shumë faleminderit për. Ishte shumë këndshëm dhe një sekret, neve këtë setin e fotove këtu e kemi realizuar online. Për postë që e duam po, kemi qenë on air, se bashkë online, kemi qenë këtu, ndërkoj që ju ishit me Gentiana Reshkën live, ne me Manda Bazën bënim edhe fotot. Ndërko, flasim për Ndrenika dhe Zhusti bashkë në teatr, sigurisht që kjo ka qenë një super live, dhe është një ngjarje për teatr në Shqipëri, riktheheni ikonat të cilët janë, na kishë munguar. Jo vetëm që na kanë munguar, por ato i përkasin një brezi aktorës të cilët nuk e diadokthen do të më. Kështu që normalisht që përbën lajmë, jemi si me ledrin që më në fundu këthyen edhe këta. Më thëmë me zi i presim. Absolutisht. Në teatrën e Metropolit nusja me thes, sigurisht që do të gjeni... është edhe një diçka interesante, sepse këto neve paka shumë i dim. Ato që nuk dim, për shëmbu, është një mbërësire re cupcake-u që është bërë shumë e famshme. Janë ato djemë të aty fanatikët e Vespës që organizojnë sa turne shumë plezet që më brënda për brënda Tiranës, apo edhe... Dhe që janë të të shmëndur pas Vespave të tyre. Dhe jo vetëm që, por mblidhen edhe në një klub të vetin, ku presin edhe antarësime. Po shumë interesante, sepse kishte nuk ka vetëm Steel Wings, po pas ka edhe Vespa Wings. Shumë interesante. Do të gjeni sigurisht edhe të reja televizive, apo edhe bërn me një këngë të re, djemë të regojnë. Edhe një mini interviste djemëve aty. Që është... Për të lezuar këtë muaj, sigurisht që janë këtu brënda edhe shumë mirë që i kemi. Dhe Hola Barcelona, që është kjo? Barcelona, ne gjithmonë i sillim qytetet, që t'jenë sa më të gjallë, që eksperienca t'jetë sa më pranë lexuesve shqiptar, ne e sillim në përmjet një personajji të famshëm ose jo që kanë qenë. Që e ka prekur nga afër këtë eksperiencë. Po, e ka prekur dhe ato sugjerojnë linjat ajrore më të mira, hotelet të mira, por edhe ekonomikisht të mira që t'i përshtatet edhe budgetit shqiptarve. Pra ndaj, këto shkrime janë interesante dhe kanë gjallur interes. Apo edhe vënde për të shkuar. Dhe vjen si një sugjerim, pra, në këtë rast, apo jo? Vjen si një sugjerim, po ka dhe shumë informacione. Stila, ju e keni parasysh, nëse ajo që shkojmë diku jashtë, nga pa dituria, mund të shpenzoj më tepër sa duhet. Në formë të gabuar, shpesher. Ndërko, ato thonë që në përmjet blerës e një aboneje, mund të shikosh shumë teatro, muze, tjerë, tjerë. Ka përfitime, pra do të regohet aty nga eksperienza të njerëzve. Po. E se gjeta pikën time të preferuar. Gjeta këtë menun që unë po pretendoj të bëjve të më duhet një zgarë.
Por një zgarës do vuash, sigurisht. Kemi udhëtuar gjithandej, jemi veshur, kemi mësuar, kemi bërë tashe teme, edhe së fundmi edhe kemi ngrënë. Tu edhe një pjatë tjetër. Kemi ëmbëlsirën në brendësi. Gratën e kemi në dorë, duhet ta keni dhe ju, tashmë është në trek. Ne nuk ritransmetohemi, por nëse ju merë malli për ne, plini këtë numër të gracias edhe do të jemi brenda. Kështu që unë të falenderoj shumë e dashur për këtë punë të mrekullueshme mujore. Faleminderit. Faleminderit dhe për intervistën dhe punën që bët edhe me ne. Faleminderit Stanela që u morë me këtë gjën ton të vogël, por që shumë kënaqësi që e bëm. E të falenderoj që na shpjegove ka gjatë edhe sot. Faleminderit për ftesën, më kënaqem gjithmonë këtu. Është si një kafe mëngjesi pa kafe, por forma se si biseda zhvillohet dhe sugjerimi që vjen për të gjithë publikun. Punë të mbarë, jemi të pritjet numri tjetër. Me shumë kënaqësi do vi, do ta tregoj edhe numrin. Si çdo herë, faleminderit Elda. Jona. Shkëputemi, do të shkëputemi për shumë pak minuta sepse edhe pak na ka mbetur për t'ju thënë mirupafshim.